Presidenti Ashim Thaci tha se me piklime ka marrë lajmin për vdekjen e legjendës së futbollit Fadil Vokri. Me dhëmbje i tër kombi mori lajmin për vdekjen e parakoshme të Fadil Vokrit, yllit më të ndritur të sportit dhe jo vetëm sportit ton. Prehu në paqe kapiten, ka shkruar presidenti Thaci. Ndërsa krye parlamentari dhe njëherësh kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli ka shkruar se sot futbolu yn, sport yn dhe Kosova ka humbur shumë, përjetësisht legend, përjetësisht falendëru e se mirë njohës nda veprave dhe sjeles tuaj, ka shkruar veseli. Kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa duke ngushluar familjen Vokri, ka thënë se ndarja nga jeta e fadilit është humbje e pak për futbolin, për sportin në përgjithsi dhe për shtetin e Kosovës. Edhe lëvizja vetëbendosje tha se me piklim të thellë morën lajmin për ndarjen nga jeta të kryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës dhe njërit prej personaliteteve më të shquara dhe më kontributdhënëse në fushën e sportit, Fadil Vokri. Vepra dhe përkushtimi i tij i vazhdueshëm në ngritjen e nivelit të sportit në Kosovë ndër breza mbetet vlera më e madhe që ky sport dashës i madh po na lë trasuar rrugën për të vazhduar tutje thuhet në kumtesën e Vetbendosjes për ndarjen nga jeta të kreut të Federatës e Futbolit Kosovës Fadil Vokri, ka shkruar edhe Kryeministri Shqipëri Sedi Rama. Kryeministri Rama u shpreh, lam të mirë kampion, Fadil Vokri mbetet legjenda e gjallë e futbolit jo vetëm në Kosovë, po në kujtesen e gjdo futbol i Shqiptar ka shkruar Rama. Ndërsa, Federata e Futbolit të Shqipëris të se ndjetë thelsisht e tronditur nga ndarja para koshme nga jeta e mikut dhe kolegut saj Fadil Vokri si pas Federatës e Futbolit të Shqipëris, ndarja e ti e parakoshme, është humbje shumë e madhe për futbolin Kosovar, por edhe për gjitha trebat Shqipëfolse anëmban botës. Edhe ish klubi i Fadil Vokrit, giganti turk, Fener Bashe, thot se me dhimbje të thell ka marrë lajmin për vdekjen e presidentit të Federatës e Futbolit Kosovës Fadil Vokri, që ka luajtur në këtë klub gjatë viteve 1990-1992. Ne ndjem dhimbje për humbjen e vokrit dhe u shprehim ngushëllime familjarëve, miqve dhe gjithë popullit të Kosovës, thuhet në telegram ngushëllimin e Fenerbahçës. Ndërkaç ambasadori britanik në Kosovë, Ruari O'Connell, e ka përshkruar Fadil Vokrin si gigant të sportit dhe meritorin për realizimin e ëndrrës së kosovarëve, antarësimin në FIFA. Pa ta nderin ta konsideroj Fadil Vokrin si shok. Fadili ka qenë gigant i sportit të Kosovës, Mirë që Fadili ka realizuar ëndrë e Kosovarve që Kosova të antarësot në FIFA edhe të marrë pjesë në konkurencen ndërkomtare. A i ka qenë njëri shumë modest, por më dështorë, edhe trashegëmija ti në sport do të ketë efektin e pakrasueshëm për gjeneratat në vijim, ka shkruar ambasadori Britanik.